është duke vazhduar numërimi i votave të diasporës, atyre me kusht edhe të personave me nevojat veçanta pas zgjedhjet e 17 tetorit. Zëdhënësi KQZ-s Falmir Elezi ka thënë se planifikojnë që numërimin e këtyre votave të bëjnë këtë javë, ashtu që të bëhet shpallja rezultateve përfundimtare për kryetar komunash. Brenda disa ditësh pritet të fillojë numërimi i votave të diasporës, atyre me kusht dhe të personave me nevoja të veçanta. Proces i cili, sipas zëdhënësit të KQZ-s Valmir Elezi, pritet të përfundojë gjatë kësaj jave. Elezi tha se KQZ-ja ka pranuar rreth 5700 pako të supozuara me flet votime, por vetëm pas procesit të verifikimit do të dihet saktë se sa është numri i tyre. Duke ditur se raundi i dytë i zgjedhjeve lokale, pra i zgjedhjeve për kryetar të komunave, sipas ligjit për zgjedhjet lokale, duhet të mbahet 4 javë pas raundit të parë, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve është i përqendruar në përfundimin e të gjitha procedurave lidhur me zgjedhjet për kryetar të komunave, pra për të shpallur dhe certifikuar rezultatet përfundimtare të tyre në mënyrë që të arrijmë të afat ligjor. Duke folur për zgjedhjet e kaluara, Elezi tha se KQZ-s në zgjedhjet lokale të vitit 2013 i janë dashur 17 ditë deri në certifikimin e rezultateve përfundimtare të raundit të parë, ndërsa vetëm 12 ditë në vitin 2017. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve do të përcaktojë me vendim periudhën e fushatës zgjedhore për subjektet politike dhe kandidatët e tyre, pra të fushatës të zgjedhjeve për kryetar të komunave. KQZ-ja ka njoftuar se janë duke regjistruar në sistem të dhënat nga formularet e rezultateve të subjekteve politike dhe kandidatëve të zgjedhjeve për kuvendet komunale.